Takimi ministror i G7-s në Londër sapo i ka mbyllur punime duke i lënë hapësirë orientimit të takimit zyrtar të klubit në qershor në nivelin e liderëve të vendeve anëtare. Përveç temave bosh të tij, COVID-19, Azia, çështjet e rimëkëmbjes ekonomike në ditën e fundit, vend veçantë kanë marrë edhe Ukraina dhe Bielorusia. Në këtë linjë qëndrimi, në përfundim të takimit G7-shi ka lëshuar edhe një deklaratë shtesë përmes së cilës u bëhet thirrje autoriteteve bieloruse për të liruar të burgosurit politik dhe për të mbajtur zgjedhje të reja. Pas historisë serioze të mercenarëve të pretenduar rusë të forcës paraushtarak, ka një trandje të pashuar për opinionin Rusi dhe Bielorusi. Ata ka kohë që po mbahen nga shërbimi sekret bielorus, i quajtur jo pa arsye KGB, që të kujton shërbimin sekret të epokës sovjetike. Autoritetet bieloruse akuzojnë rusët se dëshirojnë të destabilizojnë situatën në Bielorusi. Ndërkaq presidenti Aleksandr Lukashenko, i cili ka drejtuar vendin që nga viti 1994, vazhdon të përballet me një opozitë demokratike të bashkuar dhe të vendosur. Njohësit e rrethanave pohojnë se kjo gjendje e krijuar ndërkohë mund të jetë lufta më e ashpër politike e Lukashenkos. Lukashenko insiston të ketë një deklaratë nga Rusia, përmes së cilës hiqet dorë nga ndërhyrjet e brendshme. Moska vazhdon të mohojë çfarëdo pjesëmarrje të saj të mundshme. Kjo gjendje e mbarsur me rreziqet e një lufte të re në rajon është reflektuar edhe në deklaratën e G7-shit. Ne jemi thellësisht të shqetësuar për krizën politike dhe të drejtave të njeriut pas zgjedhjeve të parregullta dhe të manipuluara presidenciale në Bielorusi në gusht të vitit 2020. Ne i bëjmë thirrje regjimit të zbatojë rekomandimet e grupit të pavarur të ekspertëve të OSBE-s, të lirojë të gjithë ata që janë burgosur padrejtësisht për shprehjen e aspiratave të tyre demokratike dhe të ndalojë shtypjen e vazhdueshme të të drejtave të njeriut dhe lirive themelore, thuhet ndër të tjera në deklaratën e lëshuar për media. G7-shi ka potencuar papajtueshmërinë me persekutimin që po u bëhet gazetarëve në Bielorusi dhe u ka bërë thirrje autoriteteve të vendit të mbajnë zgjedhje të reja të lira dhe të ndershme në monitorimin ndërkombëtar, thuhet në fund të dokumentit në fjalë. Deklarata theksoi se G7 ka inspiruar opozitën bieloruse duke bërë publike mbështetjen për aspiratat demokratike të popullit bielorus. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.